Unioni Kristian Demokrat Gjerman dhe ai Kristian Socialist mbajtën mitingun final për para zgjedhjeve europarlamentare në landin jugor të Bavarisë. Ai u ndoq nga presidentja e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen, që është antare e CDU-s. Ne qëndruam të bashkuar, luftuam së bashku, prioritetet tona janë prioritetet e duhura, prosperiteti, siguria dhe demokracia. Por këto kanë qenë të mundura vetëm sepse ju luftuat shumë për Evropën tonë. Kjo na tregon drejtimin për 5 vite të ardhshme dhe ne jemi krenar për këtë. Ajo kritikoi partitë ekstremiste si AfD në Gjermani dhe grumbullimin kombëtar në Francë, duke i akuzuar se po përpiqen të shkatërrojnë Evropën. Von der Leyen synon për një mandat të dytë në krye të komisionit. Sondazhet sugjerojnë se Partia Popullore Evropiane, ku ajo aderon, do të jetë grupi më i madh në PE pas zgjedhjeve. Por asaj do t'i duhet mbështetja e grupeve të tjera nëse do që të mbetet presidente. Në 2019-ën ajo e siguroi këtë post me një majorancë prej 9 votash.